Me zotin Recep Shaun ndajmë sot një bisedë për rëndësinë e kësaj date të këtij përvjetorit të 26 epopes UÇK. Zoti Shaun, nis sot shënimi një prej ngjarjeve më të rëndësishme për lirinë e Kosovës, një datë që shënohet me rastin e sulmit të forcave serbe mbi familjen Jashari në Prekaz, të cilët sakrifikuan jetën e tyre për lirinë e Kosovës. Është një datë jo pak e rëndësishme apo jo? Unë të falenderoj që më kërftu në këtë për këtë ngjarje. Ndjem ju për të justifiku veten që jam këtu, jam gazetari shqiptar që për herë të parë betimin, tekstin e betimit të UÇK-s në radio e kam transmetuar me zërin tim. UÇK-n për herë të parë në radio e kam përmendur në vitin 1997. Këto ditë kam botuar një libër lufta ime për Kosovën. Kam raportuar gjithmonë nga kufi i Shqipërisë Kosovë për Kosovën. E kuptoj. Për Radio Tiranën, edhe për mediat ndryshme të ndërkombëtare. Sot është epopeja e familjes shqiptare, në fakt, nuk është epopeja e UÇK-s, se themi, është epopeja, është më e madhe, është epopeja e familjes shqiptare. Sepse sot është dita ku përkujton 20 njerëz të vram të familjes Jashari, do të thonë, në një familje 20 njerëz kanë vdekë. Me lejon të përmend edhe diçka, një ngjarje që nuk ka ndodhur zakonisht, nuk ndodh zakonisht. Atë ditë ku kanë ku është vra Hamza dhe Adem Jashari me 20 njerëz të familjes, aty ka shku dhe ka vdek me to edhe daja i tyre, Sabit Geci, për t'u dalë zot nipave. Në Prekaz, gjithsej, në familjen Jashari janë vrar 20 veta, kurse në Prekaz, në familjet e tjera, janë vrar 34 veta. Dhe gjithsej, për 3 dit, në Prekaz kanë vdek 54 njerëz. Në vitin 1998. Duhet pojmë edhe diçka. Dëshmit e para për shtypin Shqipëri, dëshmit e para të asaj kohë, dhe që fa ka ndodhë në Likoshan, Qirez, Prekaz, i ka dhanë për Radio Kuksin gazetari Amerikan Philip Smucker. Dera ditë, dhe ku ka dhanë intervjistën Philip Smucker për që fa ka ndodhë atje, në Shqipëri nuk kemi ditë gjosë që fa ka ndodhë atje. Sëpse, të kthehemi në kohë, nuk ka qenë bota informatizuar si çfarë sot. Teknologjia nuk është ajo e sot. Nuk ka pas televizion e media, domethënë ishte një radio Tirana që sundonte, zotronte domethënë informacionin. Edhe Radio Kuksin në atë kohë. Do doni që këto tre data, pra nga data 5 deri në 7 mars të mbanin emrin epopeja e familjes Jashari, si kështu është epopeja e familjes Jashari, është më shumë se sa UÇK-s. Sepse të jemi të ftohtë, nuk ka luftu UÇK-ja atë ditë, ka luftu familja Jashari. Jo UÇK-ja, nuk ka qenë UÇK-ja akoma organizume, nuk ka qenë UÇK-ja akoma, nuk ka dalë në teren të luftës, në atë kohë. Ka ekzistu bazat UÇK-s, dhe më thamë formacionet voglet UÇK-s, por nuk mund themi se ka ekzistu UÇK-ja e organizume. Sëpse atëre në të bëjmë në alin vetë vetiu një pyti, ku ishte UÇK-ja kërë vranë 20 veta atë familjës Jashari? Kërë vranë 54 njës fshatit Prekaz? Do thonë, kjo është epopeja më e lavdishme e familjes shqiptare. Dhe duke të qenë i gëzuar që më ke thirrë për me folë, dhe të falenderoj se është hera e dytë që i kushton vëmendje Kosovës në këtë ngjarje. Në një nga datat historike, po. Është familja shqiptare në tërësi që e ka lartësuar dhe ka ngrit figurën dhe atë histori. Është familja shqiptare që ka prit 1 milion njerëz në Shqipëri, familja shqiptare. Shteti shqiptar nuk ka pas fuqi me prit 1 milion njerëz. Shteti shqiptar edhe sot nuk i ka fuqi me prit as 200 mijë njerëz, jo më 1 milion njerëz. Por familja shqiptare në veri dhe në jug, domethënë, ka prit 1 milion shqiptar të Kosovës.